Eu me chamei de um tanciom que estou sete no Tirón. Ali para fundei turnê que estou meio uva para a minha dedos não se pete olha para ver turnê para ver se isso. Mas daí que não é voi me luftu xenofobin ku do në botë, jo veç për neve, po nga të gjithë racat në për botë. Është i vetëmi sen që mundu me bo, me ndryshu diqysh atë stigmen që e ka njerës ndaj shqiptarve. One, se cilin sen që e postoja dhe se cilin sen që e foli, edhe i mendoj këto sen dhe para se mi bo, arsye timi janë që e kom pas bo atë postimin në fillim, nuk u kom për kur farë nacionalizmi, as kur gjo ta si soj për mu u konë veç me rëndësi që njerës me di që na kena kulturë tonën edhe na si shqiptar kena drejt që mu konë krenar që jemi shqiptar edhe me ndoj që ka shumë njerës që provojnë me na kalëzu që na nuk jena koshjena edhe une e kom pas një ndjesi që me pas nevoj me shprej që ka komendu që na te kena drejtën që të krenohemi prej kajtjena.